Vijojnë kontrollit në të gjitha akset rrugore për evidentimin dhe ndëshkimin e shkelësve të rregullave të qarkullimit rrugor, të cilët janë rrezik potencial për përfshirje në ngjarje kriminale si dhe për rritjen e parametrave të sigurisë në rrugë. Gjatë kontrolleve të shtuara ditët e fundit mësohet se janë arrestuar 6 shtetas dhe janë proceduar në gjendje të lirë 4 të tjerë për drejtim të mjetit në gjendje të dehur dhe ose pa leje drejtimi, si dhe për shkelje të tjera të rregullave të qarkullimit rrugor. Mësohet gjithashtu se janë dëshkuar me masa administrative 61 drejtues mjetesh për përdorim të telefonit gjatë drejtimit të mjeteve. Janë dëshkuar 45 drejtues mjetesh për mosvendosje të ripit të sigurimit. Po ashtu mësohet se janë vendosur 6 masa administrative për mosvendosje të kaskës mbrojtëse nga drejtuesit e automjeteve. Janë vendosur gjithashtu 69 masa administrative për parakalime të gabuara. Aksionet mësohet se do vazhdojnë në orët në vijim të gjitha akset kryesore të dursit.